së mishë në studion e Fan Club. Asa mirë. Do e trokitit të ngrota për të gjithë. Tani kemi, Bardi ti qëndrove me ne edhe për pjesën e YouTube-it, kështu që faleminderit, e vlerësojmë shumë këtë gjën. Kemi Sara Karaj. Hello. Faleminderit që erdhe sot në Fan Club. Faleminderit. Edhe si Gjito Pallin, dytë eliminuar nga shtëpia Big Brother. Njëkohësisht edhe temi keni qenë pjesë shtëpisë, shumë pranë njëri tjetrit jeni eliminuar. Nuk e di po nis me ty Sara, meqense edhe vajzë në këtë pjesë. Ke patur kohë të reflektosh ndonjë çik se ti sa ke dalë mbrëmë edhe A ke fitur ndonjë çik gjumë? A ç'bëhet? Flejt nuk kam akoma, them drejtën. Jam më kanë dhënë shumë dashuri. Okay, kjo është mirë. Edhe kam nejtë mbram duke i lexuar gjitha ato mesazhet, komentet. Dua t'ju them gjithve shumë faleminderit për gjithë pozitivitetin që më kanë dhënë. Edhe pse aty mbrenda ishte vështirë që ta konceptonim çfarë po ndodhte jashtë. Po, kam pas pak kohë të reflektojmë. Silvi, po për ty, si ka qenë? Po, pak a shumë me njëjta gjë, po e vetmja, domethënë vetmi konsolidim kanë qenë mesazhet e mira që më kanë thënë. I falenderoj të gjithë dhe shohim tani çfarë mundësish hapen përpara. Tani për të dy ju, çfarë mendoni se ka qenë gabim, po themi në lojën tuaj apo qëndrimin tuaj në shtëpi, apo edhe çfarë do donit të kishit bërë ndryshe? Atëherë unë mendoj që kam hyrë në një moment që kanë qenë shumë përplasje duke ndodhur në atë shtëpi. Edhe ndoshta nuk ka qenë momenti i duhur për të pas mundësinë të njihem ose të tregoj veten. Kam hyrë direkt, domethënë në lojë, dhe aty ishte kriju një konceptim që nëse ti nuk zihesh, nëse ti nuk tregon një anë tënde negative ose nëse nuk kap situata, ti nuk bësh dot pjesë e lojës. Po, është një gjë që kam menduar shumë ndryshe para se të hyj aty. Me njëta gjë të për ty Silvi apo jo? Po, pak a shumë me njëta gjë, domethënë të futesh në ditën e 45, nuk e di sa jemi futur ne, normalisht që situatat ishin krijuar që përpara. Ndoshta ky ishte edhe gabimi i jon, ndoshta duhet ishin futur që në fillim. Pjesa tjetër është që e njëjta gjë, niveli i argumentit në shumë raste që donte dhe duhet vetëm me bërtit, me ulërit dhe vetëm një mënyrë se si mund të futeshe ose të kapje primin ishte kjo. E kuptoj. Po Bardhi. Jo, veç se jena mësu me ledionin. Deshta me thonë Silvjes, vlaqko ati e mrana kena kalu shumë mirë. Edhe komendu që e shumë që një mirë, po jashtë nuk është gënyë shumë. Nuk e vlerësoj atë që e ke bu me Sorën për atë foton edhe atë rostin, që ti njerë ke nejtë me to dhe ke dole ke e pa deklaratë shumë gabim edhe shumë shgënjyse. Po, atëre du që ta shpjegoj... Nuk e di pse, nëse mund është me nga shpjegu dhe neve, se po nga intereson. Pra, për të qartësuar pak edhe për publiku. Po, pa tjetër, atëre du që ta shpjegoj këtë, po, atëre. Po, pa tjetër. Atëre, unë në asë një moment, në asë një video nuk kam thënë që kam qenë në Shqisarët, që du që të hiqet kjo si nga gjdo portal, nga shtë gjë. Tjetra është në qëfë se del e videoja plot që nga është bërë intervista para se të futeshim në Big Brother, asë nuk kam thënë që kam flirtuar me Sarën. E ke thënë se ne kemi ligjuar. Jo, në qëfë se del, e gjitha, nuk kam thënë. Kam thënë që më kam pyetur disa herë që kënjef, dhe unë kam thënë që po njëf këto dhe besoj që kam edhe foto jashtë. Kjo ka qenë konceptim. Dhe ka qenë një nga momentet më shumëtuara për mua në Fan Club deklarata jote. Atëherë në Fan Club ne kemi dëgjuar fjalën që ka qenë si mund të pritet, atëherë në çështë ata që nuk kam bërë as për të qenë. Atëherë vetëm një gjë sepse po mbyllja jote është aq e plotë, se sa e fillova. Atëherë fjalia është aq e plotë, sa nuk ka montazh ta marrë për sipër që të ta shndrojë. Atëherë në asnjë moment nuk kam thënë që nuk kam qenë ishi Sara, se kam shpjeguar edhe bëra ato. Jo, ishi, kam flirtuar me Sara. Shumë mirë. Atëherë, nëse un thash, kam thënë edhe brenda, nëse un do kisha një ish të dashur aty brenda, nuk do isha futur. E kam thënë edhe aty brenda, e them edhe sot. Tjetër është që nëse del videoja plot, besoj që Silvi, të lutem. Më fal. Jo, na takon dhe neve, sepse kjo intervistë tani. Po, atëherë dëgjoj. Tjetra është Silvi, vetëm diçka përpara se të më shpjegosh. A mund ta mbyll në fund si çështje tjetër? Absolutisht mund ta mbyllësh, por vetëm për të qenë korrekt dhe të saktë. Do që ta mbyll pikërisht në këtë. Kjo intervistë ka qenë në Fan Club, ekskluzive. Dhe do që ta mbyll si po pra se në video kishte dalë si a është apo jo. Është folur për flirt, Silvi. Shumë mirë, shumë mirë. Atëherë gjithsesi, nëse është keq kuptuar, unë dua që të kërkoj përsëri ndjes. Nëse është keq kuptuar, unë mendoj që Sara është gocë super, edhe aty brenda e kemi njohur dhe unë kam besuar që në ditën 1 tek dashuria e Bardhit me Sarën
Dhe në qoftë se është keq kuptuar, kërkoj ndjes publikisht. Më fal, çfarë mendoj që është keq kuptuar? Në qoftë se siç është keq kuptuar, pra sepse pam edhe dy lajmet kur ishin brenda. Tani në qoftë se unë kishin... dal dhe them që unë kam flirtuar me Enxhin në Instagram. Dhe, po, dhe, tu kanë dhe, një vot për keq kuptim. Më fal pak, më fal. Dhe nuk kjo nuk të bën ty ish me Enxhin. Në qoftë se unë dal dhe them kam flirtuar me Enxhin në Instagram, ka vënë për ne keq kuptim. Kjo nuk të bën ty ish të Enxhin ai supi. Po mirë. Jo, jo, ti po thua që nuk e njeh fare, pra tani duhet i vënë këtë gjë. Pasi ka disi e dion, duhet kjo gjëja duke kërkuar një jetë të mund ta shlutin sepse nga kjo gjë. Sepse e duhet ta sira ime se ajo është diskutuar se vetëm ditë ndaloni vetëm pak sepse po moderoj dhe më duhet që t'i vëm pikat mbi në këtë pjesë. Po, atëherë tani Sil, vetëm pak, që të qartësohemi. Për publikun se nuk jemi këtu për veten tonë, as të bëjmë çfarë duam ne, të them çfarë duam ne. Mbajmë përgjegjësi për gjërat që themi. Nuk është thënë ishi e para, se ka thënë askush të, je pyetur nga vajzat, nga gazetarët e Fan Clubit. Nëse ke flirtuar me ndonjë nga vajzat dhe përgjigjja jote ka qenë Sara. Nëse ti do ta shohësh të gjë ne mund ta shohim, po thjesht për të qenë të drejtë dhe si, korrekt. Si video aty po. Por duhet që të dalë videoja e plotë. E kemi parë nga fillimi deri në fund dhe un kam përmendur dhe un madje më vjen natë sepse me gocat kam folur edhe diçka tjetër mbrapa mbasi po filmoheshe. Dhe i kam thënë që nuk ka lidhje fare sepse un nuk e dija që këta brenda kishin lidhjen para se të futesh apo jo. Që nuk ishte mund të thoja do diçka të tillë para se të futesh, do ishte komplet autogol për mua. Që nuk mund të çta thoja. Tani e kërkova ndjesën jo, çfarë dhe jo, ti kërkosh ndjesën, jo. Kërkova pra ndjesën. Dhe ti duhet thuash unë doja vëmendje sepse po hyja në shtëpinë e Big Brother më 50 ditësh. Nuk e kisha fare vëmendje. Një histori fallë. Dgjoj, nuk e kisha fare vëmendje. Ti kërkosh ndjesën. Do ta çuna fjalën si vit ka qenë. Dgjoj, unë mendoja se do ishte ndryshe ky. Sarën më pëlqen Meriola. Mendova se do ishte ndryshe ky ky fan club. Nuk e mendoja që do isha bër Belçitje këtu. E thash edhe pak më parë. 2 muaj me ty po merrni Silvi. Të lutem, tani këtu kështu do bëhet pra vetë këtu si në prime. Të dolën lajmet në shtëpi që ishte bardhi pra aty. Që ishte bardhi aty ka Sara. Dhe kam ndjet çado më. Ore ishte lajm në shtëpi që kam dhe kam nuk e dija që ishte shafa të fjalë. Po bardhi. Ideja është me zgjidhë këtë problem. Keni qenë në shtëpi tani ndalni një sekondë. Nuk e sqaroj kur të vjen live. A mund të vë pikën sa gjëje të lutem. Tani unë kur kam Silvi e ka bërë këtë për vëmendje. Tani shikoj një sekondë. Një sekondë. Mendoj që e ka bërë për vëmendje. Tani, unë basi kam dalë nga Big Brother, kam vazhduar jetën time, jam, letë themi një lojforme, në një marrëdhënie me dikë jashtë, me i gocë që ka pas, nuk ka një jetë shumë private sot, ka pas qenë e botës televizionit, e kemi pas një ofshim për para dhe për shkak të respektit të asaj, unë nuk dua më që të vazhdohet kjo gjë, sepse mund të na ndikoj tek jeta ime në vazhdim, si që edhe thash edhe pak më për para. Si që edhe ja u kam thënë juve. Për sa i përket bardit, i kam thënë edhe aty brenda e them edhe këtu që në qoftë se kjo gjë është keq kuptuar, unë kërkoj ndjes. Por në qoftë se del ajo video e plot, unë nuk e kam thënë në asnjë moment një që ka mund të kem qenë ish i saj apo që kam flirtuar me të. Kam thënë që kë ke pas njohur përpara, kam njohur këtë. Silvi, dhe në bazë të kësaj kam thënë po kanë qenë fort. Gjithsesi, okay. Gjithsesi, un pranoj atë video që është aty, e pranoj në rregull dhe kërkoj falje. Nuk ka, siç e tha edhe më duket dije në një diskutim, nuk ka asnjë gjë të keqe të flirtosh, por gjithsesi nuk ka asgjë të keqe të flirtosh, më dëgjoj. Nuk ka asgjë të keqe të flirtosh. Dhe un nuk do, dhe un nuk do ta kisha bër, dhe un nuk do, e thash edhe një herë, nuk do isha futur atje brenda nëse un do ta nuk do ta bëja atje. Silvi, vetëm pak. Në këtë diskutim përfshihen disa njerëz. Ashtu siç ti thua, un jam në një marrëdhënie jashtë dhe nuk dua. Shumë nuk dua më që të diskutojmë më këto gjëra, sepse më ndikojnë edhe mua. Do të them atë që kam të rëndësishme ta them. Po. Ne jemi njerëz të rritur dhe e mira është që për gjërat që flasim, për sa kohë i themi publikisht dhe ne jemi të vetëdijshëm që i themi publikisht, të mbajmë përgjegjësi. Atëherë, sepse çfarë ndodh, si vjen ola me gazetarët apo kam shpjeguar. Se nuk do të tregojmë ashpër, po, më dëgjoj vetëm pak se po, kjo gjë po merr një dimension tjetër që s'ka pse merr. Kur ne themi diçka, e mbajmë përgjegjësinë dhe nuk ja hedhim topin as produksionit, as stafit, sepse nuk është serioze. Të kuptoj. Se tani, këtu ka njerëz të tjerë që punojnë, ka vajza gazetare profesioniste që merren me këtë gjë, ne kemi të gjitha intervistat bruto po dëshët. Nga fillimi deri në fund pa e prerë fare. Më mirë ta mbyllim këtu ai. Enxhi më mirë ta mbyllim këtu, nëse do të bëjmë këtë diskutim, më mirë të çohem të ikim. Atë më mirë kështu. Tani Silva, jo është. Jo, se unë thashë se nuk mund të të detyroj të bësh diçka që ti do ta bësh, kush është i lirë të ikin nëse do. Të lutem, mos ik, të lutem. Thjesht do duhet ta sqaronim të gjën dhe mos ja hedhim fare njëri tjetrit. Na jep kohë televizive tani më shumë. Tani është gjitha jote, nëse ti ke dëshirë të rrish, është totalisht dëshira jote. Unë nuk detyroj askënd që të rri në këtë program. Kjo është absolute. Sara, për ty, edhe ti gjithashtu ke qenë, po themi, pjesë e debateve, ndoshta jo aq shumë sa ti thua, sepse nuk do të ishe pjesë e gjërave të tensionuara.
por ke patur, po themi dhe konflikte, edhe janë hedhur dhe fjalë të ndryshme kundrejt teje. Si e ndjer ti apo dhe tani që ke dalë familjarët e tu për atë çka Ilnisat ka thënë dhe të shdrejtuar? Për Dubajin e të tjerë të tjerë, për ata që nuk e mbajnë mend. Normalisht nuk jam ndje mirë, nuk është një etikë e bukur. Base ndoshta Ilnisa është dhe pak moshë mbarë meje, ka pas mundësitë, ka pas më shumë experience, mund të ketë vizituar Dubajin, i ka pëlqyer dhe sugjeron dhe të tjerit, nuk ka ndonjë gjë të keqe këtu. Gjithsesi, faleminderit për sugjerimin, do ta mendoj, pse jo? Ndoshta është vend i bukur për ta vizituar, unë nuk kam qenë ndonjëherë. Por mendoj se disa shumica personazheve aty kanë pas një avantazh sepse njihen edhe nga jashtë. Unë kam hyrë aty, nuk kam njohur asnjë, domethënë nga jashtë, edhe normalisht që kanë më shumë experience në televizionin shqiptar, din ta shesin veten dhe më mirë, kanë dhënë më shumë për për audiencën shqiptare. Unë nuk e kam bërë këtë gjë, ka qenë hera parë që jam rikthyer në televizion pas 10 vitesh. E qartë. Ndërkohë ke patur edhe debate të tjera, qoftë edhe me Eglën apo edhe me Romeon, dhe për këtë të fundit je shprehur që ai i përdor njerëzit. Mendon që po e përdor dhe Heidin për lojën e tij? Kjo është një pyetje shumë e vështirë sepse kemi gati 2 muaj, shumë njerëz që po diskutojmë të njëjtën temë. Por pavarësisht kësaj gjëje, un kam pas mundësinë që të rrinë në shtëpi, të jem afër Romeos dhe kam pa që është një person me vërtet i ndjeshëm. Shpresoj që mos të jetë duke e përdorur atë vajzë, sepse un kam pas mundësinë që të bashk kemi kriju një miqësi unë dhe Heidi, edhe më duket shumë vajzë e mirë. E ke pëlqyer si njëri dhe si banorë atë brenda. Dëshiroja shumë që mos të jetë duke e përdorur. Por Ronaldo? Dëgjoj, ka pasur një problem që unë dhe Ina kemi diskutuar në studio, si me Silvin, si me Sarën, dhe me shumë banorë të tinë që rinë që janë futur mbrapa natës së parë. Dhe duke sikur të gjithë këta banorë shkonin kundër Ilnisës, sepse kështu kishin lexuar disa komente. Fatkesi e madhe për ju. Kam një pyetje shumë të sinqertë, të kam parë një natë live, teksa po i thoja Meritonit që nëse unë filloj flas gjëra për ty, qëfar mua, trori im i zgjuar, më bëri të mendoj që ti u fute në shtëpi pas deklaratave që kam bërë shumë bujë që nuk dua të ritheksoj. Apo kërcënoje ti Meritonin në mënyrë direkte për ato deklarata që janë bërë jashtë? Absolutisht. Çfar dihet ti për Meritonin? Absolutisht. Mua s'më ka pëlqyer ajo gjëja dhe në radhë të parë, un kur kam hyrë në atë shtëpi, kam qenë e para që jam afru me Meritonin edhe Ilnisën dhe e kam mbështetur ndjenjën e tyre jashtë pjesës së lojës. Nuk po marr kronologjinë e historisë. Po. Ti konkretisht e the Meritonin, nëse unë filloj të flas, bëhet. Atëherë më që e pas ke parë live. Ai kishte për këto deklarata. Unë isha te krevati im, ai ishte te pjesa dhomës tjetër dhe nuk po më lente rahat, po më ngacmonte, po më thonte që ti do mbash mend për mua këtu, këtë andej dhe po vazhdonte dhe unë i thash, "Shiko, Meriton, nëse ti nuk pushon këtu, unë do t'i nxjerr të palar aty." Po çfarë të palar? Ishte thjesht një presion. Palarat nuk ka lidhje fare me televizionin, portalet, sepse portalet unë e di se si mund të sajohen, kanë qenë disa gjëra personale që unë mund t'i di për Meritonin. Kam deklaruar aty që ne kemi edhe shoqëri të përbashkët, por është një gjë që un kurrë nuk do e përdorja, sepse është gjë shumë e shëmtuar, edhe pse Meritoni e ka bërë atë gjë me shokun e vet, Romeon, un nuk do e bëj mas një banor se nuk më lejon dinjiteti ta bëj një gjë të tillë. Thjesht ka qenë një presion që ai mos më ngacmonte më dhe të më lente që të flija gjumë. Silvi, se të shoha dhe të mërzitur dhe me të drejtën nuk më pëlqen kjo gjë se jemi këtu shumë miqësorë, do i diskutojmë gjërat së bashku. Tani ke patur dhe momente interesante, gazmuar brenda shtëpisë, ke patur duket ndonjë pëlqim apo një marrëdhënie pak më shumë me Riolën, nuk e di se sa e vërtet është tani që ti je. Po prit, po flas pra çka ka ndodhur brenda shtëpisë, po prit. Ana jo di mua. Për Riolën. Atë se tani më kujtova. Prit me një zëvon. Tani i sigurt ai ta mbas të çola tani i mbas të çola. Ata sjellën këtu. Ora ti the jam i lidhur ti. Më kanë bërë një pyetje tek Bieta Sulo para dy ditë. Ora lëre Bieta ti. Ora më lër ta shpjegoj më vëlla. Ora ti me shoqin tim pse më shkruan. Se ka të shoqë. A kështu do vazhdoj? Tani mbasi dola nga Big Brother më pyeti Bieta dhe më tha cila ka qen, cila nga gocat ka qen mesazhi më i bukur, nga cila gocë.
Dhe unë i shpjegova që para se të shkoja në Francë, 2 vjet më parë, kam pasur diçka me një gocë. Dhe kur dola nga atje, më ka shkruar, ka qenë mesazhi më i bukur nga kjo gocë. Dhe për shkak të lidhjes së re që po krijoj me këtë gocë, prapë, nuk dua më, domethënë që të diskutohet më çfarë është bërë atje brenda. Çfarë është bërë atje brenda? Dua t'i lë atje. Na fal, se këtu jemi mbledhur për dhe më fal, dhe jo, jo, për Big Brother pra jemi mbledhur. Për këtë arsye ta shpjegova këtë pjesë. Kaq, nuk kam në një gjë tjetër për të shpjeguar. Gjithsesi, tani për sa i përket, më fal, pyeti mua apo të pyeti ty? Jam pionist. Do të bëni edhe bashkë sa mos u tensiononi kë. Shumë e lehtë që ti më fal me ty. Gjenia avokati do të sa ka hapur gjyq. Tani dëgjo. Për sa i përket diçka që un vazhdoj ta kem të njëjtin opinion pozitiv për atë person, besoj, i uroj, do me thënë, fat brënda në loj dhe jashtë saj, dhe kaq, nuk kam në një gjë për të diskutuar, për të bërë kaq e madhe. Ina, po, për ty? Jo, thënë që marrëdhëniet me ishat nuk funksionojnë, po unë uroj që të vërtetosh të kundërtën. Nuk është ish, tash, ishim në një një gjë, më pëlqen që nuk e marrë kohë fare që të kuptosh ku e je lidhur direkt. Jo, nuk kam, çdo njerëz duhet të vazhdojë jetën e vet, besoj. Unë me të nuk është se kisha një marrëdhënie aty brenda. Një nga memet më të bukura që kanë qarkulluar gjatë kohës që ti ke qenë brenda, se nuk besoj që ke pasur mundësi ta shohësh, ka qenë që thoshte unë jam Silvi dhe unë pëlqej gocat. Kështu që ja ti kishe dhënë. Atëherë unë dua që të falenderoj një herë, nuk e di se çfarë është kjo video, do të falenderoj të gjithë personat që më kanë shkruar këtë ditë për mirë dhe ju shkruaj edhe pak më përpara që nuk duhet të krijohen situata të reja mbi çështjen e Big Brother pasi kështu. Tani disa gjëra janë të pashmangshme se ajo eksperjenca nuk të lëpagjera dhe sot ne kemi pastaj disa gjëra do i flas. Shumë mirë, shumë mirë. Dhe besoj që çfarë është bërë aty brenda dhe mbetet aty. Enzi ka diçka për Sarën që të patjetër, me që nuk kemi më të flasim. Edhe në këto minuta që të merremi pak edhe me lojën, çfarë ju ka pëlqyer tek të tre, çfarë ka pëlqyer. Kryesisht më ka pëlqyer Sara, do të thënë diçka që nuk më ka pëlqyer, pa të mundësi që t'i bëja një spoiler edhe mua nuk më ka pëlqyer mënyra se si e ka mbrojtur veten. Unë dhe Ronaldo kur flasim për diçka, duhet të keni parasysh që e kemi parë të ndodhi live, pra nuk po themi për një highlight të prerë etj, sepse duhet që ti kemi këto informacione dhe momentin kur meritoni flirtonte me ty përveç jargëve që i dolën nga goja sapo hyre që erdhën dhe në shtëpinë tonë, të ftojnë në krevatin e ti si koket shkove, pra unë do preferoja që ti ta kishe zgjatur për të parë sa më shumë drama, po ti nuk e bëre atë gjë dhe në moment kur erdhi puna për të përballur ti nuk i the që po, ti ke flirtuar me mua. Dhe në fakt do thoje thjesht të vërtetën dhe në të njëjtën kohë do mbroje edhe veten tënde për diçka që kishte ndodhur. Patjetër që Ilnisa si një grua me shumë eksperiencë dhe matur e menaxhoi Prime-in shumë mirë, doli që bebi vet nuk kishte flirtuar me asnjë etj, po kjo ishte e pritshme nga Ilnisa dhe menaxhimi që i bën meritonit. Unë dua të di ti personalisht për veten tënde, përpos gjithë, përveç çiftit të preferuar të Timit dhe të Ronaldos në Big Brother. Pse nuk i the në sy që po, ti ke flirtuar me mua, sepse besoj që nuk është hera e parë që një mashkull flirton me ty. Sara? Okej, atëherë, situata ka qenë pak e ndërlikuar, sepse unë kam hyrë aty dhe kam qenë jermë, ta them të drejtën, java parë për mua akoma nuk e dija se ku jam. Situata te krevati, unë në asë një moment nuk e kam pranuar jarganin te krevati që e ka marrë jarganin tim që te krevati i nises, unë urgentisht e ka marrë jarganin dhe këthy mrapsh. Unë më sa mbaj me ndonë, unë e kam pranuar dhe kam thënë, basi që edhe Elnisa është bërë gjelose për këtë gjë, që meritoni ka tentu të flirtonte me mu, se ka flirtuar me mu, nuk e di se si e ka mënyrën ai të flirtoje, apo direkt e merë jargani dhe e qotë të krevatin, ndoshta kjo është më shumë se një flirtim. A kupto? Por fakti që ai u refuzua nga unë, besoj që u bën gjërat të qarta, me meritonin, ndoshta jo. Meritonin të ka kushtuar 28 orë nga hyrja jote. Do me thënë 28 orët të ti ishin të dedikuara drejt teje. Nuk është të ndodhi një sekuencë. Qatë temë, zemër jam e mirë, qatë jo, në kuptoj që jemi mirë, unë duat kuptoj pëse nuk e përdorim favorin tënë dhe ne të komentonim lojën tënë dhe brënda shpisë. Fatë kishim fan club. Nuk e bëj do të këtë gjë, dhe unë parë si të hyja në Big Brother, i
i thash vetes që shiko do t'rregoj sa më shumë nga vetja ime. Dhe diçka që unë nuk e bëj jashtë, nuk e bëj dot as brenda, dhe ndoshta këtu kam gabuar unë në loj, sepse duhet të kishe hy me një mask aty, edhe avash avash ta kisha gjveshur atë mas, por në hyra si Sara dhe Dola. Adhuruesi sekret. Tani se jemi në minutat e fundit. E fundit se jemi veshur me të bardha, apo kemi të rrafila të bardhë. Ishte konsesh në spec, se më morën specin telefon. Po ti ke specin e kuq. Më falj, alo, po. Po. Adhuruesi sekret sot të ka kontaktuar. Akoma s'kemi pas kohë që ta zbolonim, por mezi po pres sepse ato të rendafilat ishin. Nuk beson, specim nuk beson Sara. Tani prandaj veshur me të bardha apo jo? Po patjetër. Prandaj patjetër, edhe pas mund të bëhemi edhe nuse. Aq lek sa harxhoi ai për trëndafilat unë shtyj 3 muaj gjatë verës, kështu që mos ju ndaj atë. Trëndafila mirë Sara me të bardha, po unë shtesha me të bardha, sa trëndafila s'ka marrë. Po se na ka ardhur bardhi. Po çeta tjetër. Bardi, edhe diçka për ti semi në minutat e fundit, edhe për këtë pjesën e YouTube-it. Më the pak më parë që në atë diskutimin, debatin meriton Romeo, ti mbështet meritonin. Me të qenë në këtë pjesë. Sa kam parë, sepse se kam parë shumë. Për çfarë arsye mbështet meritonin? Ato që i posh, mu më duk një debat pak i vetë krijuar me vetë dëshirë, kështu nuk më duk që e kishin seriosisht, sunin një dytë. Ah, pra mendon që ata të dy se kanë seriozisht të debatin, por kanë një çik të. Po, dhe më duk më e modhe kjo prej Romeo se prej Meritonit. Për ato jam më shumë e Meritonit. Për ato jam më shumë e Meritonit. Po. Sepse e poshtë një sekuencë të shkurt ku dy të ishin të debatuar, dy të ishin të qesh. Çfarë po bëni më? E kuptoj. Po për këtë nominimin që na pret për prime-in e të martës, kush mendon se rrezikon? Rike Egla. Rike. Unë jam pro Eglës. Ti je pro Eglës, okay. Unë jam jam pro Rikës, por nuk e di se si do shkojnë gjërat. Sa herë që janë bërë parashikime, ndoshta ka dalë diçka tjetër, kështu që. Pra se ke ende të. Po që jam pro Rikës. Bardhi? Edhe unë mendoj që Rike do dalë. Rike. Po. Okej. Okay. Po, a mund të them, a jemi në fazat e fundit në mbyllje tani si gjë? Mund të thuash, okay. S'është problem. Atëre, para një herë du që të lajmëroj edhe unë një këngë që do dalë, oh, quhet Në Jug. Silvi, okay, një dorë të rritin, a e për një dorë të rritin e njëse. Okay. Atere, emri, doja të sera dhe emri i artit është Silvi Fort dhe emri vërtet është Silver Topalli. Pa, të gjithë që qënë fillim. Tjetra është, kam shprehur dhe një situatë time personale aty brënda, në cilën involvonte dhe prindrit e mi. Dhe për këtë doja që të t'i kërkoja falje publike dhe babajt tim, sepse kam thënë gjëra aty që ndoshta edhe ai ka vazhduar jetën e tij dhe doja që ta bëja publikisht këtë gjë dhe shpresoj që kjo gjë të jetë një fillim i ri, domethënë i marrëdhënieve të mia me të, pasi jam takuar shumë pak gjatë jetës time. E kuptojmë edhe e vlerësoj shumë që ndave dhe me ne këtu. Me Fation Kuqarin i takuar? Jam takuar. Se kishim një dedikim brenda shtëpisë të Fationit. Po, i bëjmë pastaj. Pas të shkëpusim pjesën e YouTube-it. Do doja shumë të falenderoj. Silvi, faleminderit. Sara, Bardi, faleminderit edhe një herë. Shumë sukses të për të gjithë ju. Se jo do shiheni përsëri në Fan Club. Ina Ronaldo, falënderimet edhe për ju. Bashkë jemi. Po e keni përgjigjur. Çe deshe. Okej, di vet. Ti ke verore, besoj? Po, un kam verore, meqenëse jemi në fund, e ka vendosur njëri veroren përveç me Edinës. Po. Un kam or. E ka dhe Ronaldo, okej. Okay. E po mirë, edhe një argëzuar për të gjithë edhe sezon sa më të bukur edhe me shumë dashuri. Faleminderit edhe që na ndihni edhe në vazhdimin që ne kemi në YouTube. Ju duam shumë Ronaldo po ha. Doja të thaë këtë, jemi që jemi, vazhdojmë dhe një pjesë për Instagram. Po, mos dhe mremi, qëfar të duash ti? Kemi kohë, jo, qitë të djelë ashtë të parë. Faleminderit shumë, që jemi të djelën tjetër.